edhe aty e kemi një formalitet për këtë marrëveshje të bëvlasit. Po nuk që nuk është përfundimtare, a? Nuk e di me datën 18, me gjasë dikush do të festoj për ditë lindje, ose Laj Çaku me 20, ose Albini me 24, nëse ka koincidencë kanë ditë lindjen të dytë në muajin mars. Edhe ditë lindjen po, jo paske mësuar, të dy. Po, interesante si. Bota është interesant kur i din edhe do koincidencë. Po, jo, unë mendoj që nuk mund të thuhet me saksi se çfarë do të ndodhë në marrëveshjen në takimin që do të ndodhë në orë. Po besoj që vlen të diskutohet së pari për pikat e marrëveshjes, për që të mund të flasim edhe për aneksin që do të diskutohet. Po. Sigurisht që mendoj që pjesa më e rëndësishme e kësaj është që të diskutohet natyrisht edhe për ose të supozojmë ose të arrijmë të kuptojmë që mund të ketë në këtë aneksin i cili do të detajojë se plani, do të planin e zbatimit. Planin e zbatimit në fjalën. Por a beson ju që ka dakordim edhe është çështje vetëm formalizimi apo ka shumë çështje të cilat mund ta pengojnë? Unë besoj që mund të flasim për ato që dihen edhe mund dihen. Se me thonë, nuk mund të flasim për diçka që është e pamundshme për njeri unë që t'i di. S'pa ku kur nuk ka informacionet të kësaj natyre. Unë më i me thonë këtë gjatë që për mes planit zbatimi do të kuptohet se për çfarë asociacioni kemi të bëjmë. Është tjera parë me datën 2 shkurt që Albini, kryeministri i Kosovës, ka pranuar që do të ketë një lloj asociacioni. Natyrisht që ne mund të flasim këtu se ai asociaciona do të jetë ai viti 2013, a do të jetë më i butë, më i fortë. Është plani zbatimit, është pikërisht ai që do ta tregoj këtë gjë. Mirë, po vlen të thuhet edhe një gjë që rezistenca që ka bë vetëvendosja me Albin Kurtin bashkë me partitë opozitare në vitet sa ishin në opozitë bashkë me rezistencën dyvjeçare si kryeministër, më lën me shpresu bashkë me kushtet që i ka prezantuar parlamentin e Kosovës që çfarë do lloj asociacioni që mund vije në planin e zbatimit do të jetë shumë më pak i keq se çka ishte ai paraprak i vitit 2013 vitit 2015. Pa s'ka qenë asociacioni bëm. Le të themi kështu që kur nuk është mjaftueshme të flitet për drejtat e njeriut, pavarësisht çfarë etnie kanë, pavarësisht çfarë orientimi kanë. Mirë, për të rasti i Kosovës, edhe kur flasim për asociacionin, mas pak i kemi fol për komunitetin serb, mas pak i kemi fol për popullsinë serbe. Gjithmonë kur kemi fol për drejtat e serbëve, gjithmonë ka qenë, si më thon Serbia pas këtyre interesave, pas këtyre kërkesave, që ka tentuar me instrumentalizu, edhe unë s'po them kur gjatë rrebe soi këtu, dhe ka tentuar që faktorin serb, popullsinë serbe ta ndërsej kundrejt pavarësisë edhe kundrejt rendit politik e suverenitetit të Kosovës. Prandaj unë them kështu që pavarësisht çfarë do asociacioni që do të ketë në mars, nëse veç arrije të realizohet ajo gjë, më i keq ose më i mirë, për aq kohë sa Serbia nuk ndryshon çasjen e pavarësisë Kosovës, gjithmonë edhe kë trashëgimia kulturore fetare ortodokse në Kosovë bashkë me asociacionin çfarë do të jetë ai, do të jenë si vegla, si instrumente të Serbisë për me përdor, për me e cënu, për me sulmu pavarësinë e vendit tonë. Okay. Në rast se Serbia demokratizohet, çfarë do asociacioni që mund të ketë nesër komuniteti serb, kur nuk do të jenë problem. Por në masën sa është demokratike ose jo demokratike Serbia, e bën të rrezikshëm ose të parrezikshëm vetë asociacionin. Unë më i them vetë edhe një gjë që unë shpresoj shumë, edhe unë lutem shumë që marrëveshja të mos nënshkruhet prej palës serbe. Sepse historikisht po e them edhe këtë gjë, historikisht unë lutem që Serbia që mirë kishte qenë mos arrihet marrëveshja edhe Serbia del si variant i Rambujes. Unë them kështu që unë lutem edhe shpresoj që Serbia të mos në nënshkruaj. Pra dështimi i marrëveshjes të vijë prej palës, t'i atribuohet palës serbe, po. Sepse po e them edhe këtë gjë, historikisht Serbia i ka refuzuar marrëveshjet në totalitetin e tyre, kurse prej Rambujes e deri te Pakuja Tisarit ka tentuar të marrë ato të cilat ajo ka besu që i shërbejnë, qoftë me decentralizimin, qoftë me zonat, me kishat dhe manastiret, qoftë duke thirrur në rezolutën 1244. Po. Pra, që është kishë me thonë, zotri Kurti, suksesi kësaj marrëveshje që ndronë në dështimin e saj. Ka replik? Nëse mundem, po. Unë mendoj se marrëveshja... Politiko mund është gjithë po. Edhe masë si jem ko më ti, ndështë am lejohet. E, si s'ke qenë modi, kur ke hynë dhe kë, ke qenë politiko këtu me lanë. Pra përsh më ti para dy mujve. Edhe e kësë gjithë emisionin më të shikuar për ta bërë atë. Po. Faleminderit. Dhe mendoj se nëse mund ti përmbledh në tri arsye pse mendoj se marrëveshja mund të jetë edhe më e keqe ose asociacioni mund